Grupi islamik Boko Haram publikoi një video ku pretendon se shfaqen disa prej vajzave të rrëmbyera 2 vjet më parë në qytetin e Chibokut. 15 vajza të veshura me të zeza identifikojnë veten si nxënëse të rrëmbyera nga shkolla në videon që duhet jetë xhiruar në 10 orë dhe i është dërguar qeverisë nigeriane. Disa prej tyre janë identifikuar nga prindrit. Kjo është era e parë që publikohen pamjet vajzave që prej majit të vitit 2014. Rrëmbimi i 276 nxënëseve nxiti një fushat globale në rrjetet sociale me hashtagun Ktheni vajzat tona. Pjesës cilës u bën njësër personalitetesh të botës së spektaklit dhe gjithashtu edhe zonja e parë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës Michelle Obama. Por pavarësisht përpjekjeve të tyre, shumica e vajzave rezultojnë të zhdukura. Videoja e fundit që pretendohet se është xhiruar në Krishtlindjet e vitit 2015 tregon vajzat që i luten qeverisë nigeriane të bashkëpunojë me militantët për lirimin e tyre. Ato thonë se po trajtohen mirë, por duan të bashkohen me familjet e tyre.